Kena fillimisht faleminderit për intervistë, se më pas kohë me intervistë. Faleminderit për ftesën. Këtë kena bërë ftesa kjo shumë. Edhe jo veç na, po besoj shumë mediat kanë bërë ftesa, pse nuk e thon intervista ka çëm kohë. E vlerësoj shumë për ftesat, po nuk jam kon shumë e angazhuar dhe jam kon më shumë jashtë se këtu. Edhe për çat arsye s'kam pas s'kam shumë të marrë, se me gjithë çka vi, e dende. Edhe i kërkoj falje krejt gazetarëve këtë emisionin që më kanë thirrë dhe s'kam shumë të marrë, po do mundohem që tash e mas më konë ma aktive në intervista. Ke, kur jemi në kërë, për bërë e qëtë pjesë intervistës në kërë, edhe të ultime të kishë shumë, të asaftaj non stop në ultime, edhe me kërë, edhe me aeroplan të tonë. Edhe e zakonisht jenë tipe dhe që reflekton shumë, edhe përbeso që edhe kërë të vozit, reflekton. Po, zakonisht kur jam me kërë kështu e kom një farë si loj meditimi. Kom qef e menoj e reflektoj të vetja, emocionalisht shponina, çfarë plane kam, ngoj muzikë ose nuk mendoj kur gjove që shijoj muzikën edhe kom qef kështu me utu shumë. Ka muzikë të gjën ku të thënë? Ma shumë afro, hip-hop, varet për disponimit. Kështu ngoj shumë lojet muzikës, nuk e kom vish një që ngoj ma shumë, po varet për disponimit edhe për ditës. A ki kongë këtu vaj kështu para se me dalë që i ngojnë kërë nërë të mërë? Kongë para se që jëmë që s'ka ndalë halo, i ngojnë shumë. Ato që ka ndalë si ngojnë mo. Desë momentin që i qesë mo si ngojnë. Veç në iherë kërdu mi kujtu që ako mbo adin, i ngojnë. Për ndryshe, ato që s'ka ndalë halo, gjithë i ngojnë. Shumë shpesh bila ato, shumë herë, replay. Se menoj, qësh ju doket këtia, qësh ju doket këtëne, adin që marrin e menoj. Edhe njerëz të tjerë që shkan me prit, kështu një farë ide në trunin tëm. Është një farë periudhë të tëna që tërë ku të sa të rrëte sociale, për të smëri që të kina lojme zjetët, në është që përshka këtë pandemisë dhe këtë saj, ku e gjenë pozitivitetin tëna? Une nuk ndikona nga faktoret e jashtëm, kur si më ndiku, edhe lojme këse nuk këshyre, kur s'kom këshyre. Normal, diçka që është shumë e madhe, mirët vesh vetë, s'kom nevoj me këshyre lojme të se foli njerët. Për ndryshe, bëj shumë, që ta shbillin në pandemi, kështu ja kom njëzë me bëj yoga, përveç që meditoj mati, bëj yoga, këshyre emisione pozitive, ngoj video motivuse, lexoj libra motivus, kështu self-help që janë. Edhe këto e dinë edhe njerës të tjerë se edhe postoj shumë shpesh kështu në për Instagram. E që kjo më nimon ma shumë e nejtë pozitive dhe më s'mundi ku shumë për faktorve të jashtëm që ndodhin në botë. Në këtë tjeshtë ma e kërkumja edhe ma e famë, kënë që e familire është, nuk vjen panikosta. Përshka ka i këtër dorën tina për më botajna? Privatësi në shta nuk kom shumë, se gjithë të gjithë që bëj mirët vesh edhe ma shumë kështu runa edhe nuk dalë shumë. Me shoqni, përshamu me pi kafe, ose na i sen këto kanë përfundu, veç jashtë, kur të shkoj, kur së mje kërkush, e kom të lirë me bo këto, për ndryshe me dollin e për Kosovë, ose diku kështo që më njohin, nuk e preferoj, që kjo ka ndryshu mas shumë ti. Dhe që lexon shumë libra dhe shesh shumë emisione që janë për pozitivitet, për ndërta me pas një motiv për jetën, po cili është taj motivi kërësonar të që gjenë tajna, ku e gjenë ashtë ta motivin pas në do një shgënimit, ma që e ki. Kështu si natyri jam shumë optimiste, personalitetin e kom që ashtu jo me formume, se di pse, po e kom që të gjithë e kom pas, edhe që aty e gjej ma shumë, se vetë jam që shtu e kryume, në kom energji pozitive shumë. A më bon i notit tajne? Më varet ashtë i notit produktiv, a toksik, zakonisht kur është produktiv, për shaman me thonë dikush që s'mun është me bo që të, mu më kopi notit edhe gjithë që shko me bo që ato. Për ndryshe me majti notit, me dikon ose diçka nuk e bëj se nuk mund është me pi helm edhe me shpresu që dikush tjetër po helmohet. Do me thonë është e kotë, se ti vet e mush vete negativitet edhe rrin me qatë borë negative të vetja dhe të si bën personit tjetër kur gjokë. Kështu që është shumë jo efikase me majt i note dhe se cili njëre e ka i note, e ka egon, po është e rëndësishme më konë i note i shëndetëshëm. Që jetë si kryesor për me pas sukses, për pas talentit, që të pëllëm ona është besimin vetën. Tajnë e ka vetë besimin, po ku e me gjithë këtë besim aki, po gjithë në është këtë besim vete. Gjithë e kom posë edhe kërëm kënë e vogël, që zakonisht, s'po du tash me thonë, une marë që atu, une kështu, po gjithë mi kanë plëcu, dyqysh dëshirat njerës, një familjarë, të shoqënia, dhe gjithë që ato që kom dasht, qysh do që kom dasht, mu bo, u bo, aftin. Edhe kom besu, kom këngull shumë, kështu për me bo senet që i du, edhe jo në bo. Kështu që aty pif minis e kom posë kështu që një farë vetë besimi, edhe këto vitë që kom fillu zdo herë të e ushqy, të e rritë ma shumë vetë besimin, edhe
zë të ndaljem, dhe rrisa akoma. Tajna, të vazhdojnë të visën të muzika, të kongajnë të ma reqë, ka me të alë shumë shpejt, që që. Edhe i kemi po në pak dhe posilën e tua që të inspirume në papis të renombejnë e spanjollët, pasion të fshevë, në që regi të reguat dhe temë. Dhe shka për të rari është kjo projekt? Kjo ka të bëj me një tim dashorore. Edhe na jena rritë të qysh me seriale spanjolle, me telenovela, edhe kur të që kjo kongë ma ka dhonë një ndjesi kur e kom bo, ma ka dhonë një ndjesi qasisoje si kongë si telenovela spanjolle, edhe mu ka produksioni ko, edhe aty në ju ka, i ka ardhë njëta ide dhe ka në ardhë me idin që me bo si pasionet e fsheta, kështu një pak mu inspiru pe ati filmet. Edhe më ka pëlqy shumë ideja dhe më nëzipo prasë me qitë se është shumë te ishtë tash e preferumja jeme është kështë si spot e si projekt gjithë shka është shumë nice për mu. Kërën kua kome dhe është prapë sëllë. Po, sëllë. Kërën kretjen bo parë, tajna jetë në betë. Pse kjo zjetje? Po, është mirë që bashkëpunoj njështë, nuk kom kur gjë kunder, po kur kom dalën e në fillim, kur nuk e kom njek turma, në gjithë ju mundu me bo diçka ma ndryshe si që përbën turma, këngëtarët e tjerë, edhe prapë kur nuk është naj qëllim që këta përbëjmë bashkëpunime, unë përdu vetë, po kom qef prapë me dalë pi turmës pak, edhe me bo diçka ma ndryshe. Edhe, do me thonë, krejt e lujnë lojen, unë e kom qef me ndru lojen. Po jemi të bashkëpunime, po për flirët e të po që tajna ka bashkëpunime në ndërkombëtare. Ska ka të përtit të? Po, kam, veç për shkak të koronës, për shkak të pandemis, jo në shty, edhe për ato me cipë pres me dalë, edhe mi prezentu me publikun, me bo publike, gjithë shka që po ndodhë. Po, njëherë s'moj me thonë ma shumë të qka për këto, po ka. Emra s'po zbulojmë? Jo, emra s'po zbulojmë, betit me ko mu zbulu. E kur jemi të tregu i buj, kjerën shku një kontrat s'pun dhe Sony Music në Gjermani. Që atë jatë benefitet e kse kontrate, që ka përfiton tajna për kse kontrate? Ata miren ma shumë me punën e marketingut, do me thonë në nivel ndërkomtar, kështu më boj marketing mu. Nuk më pengojnë mu me bo që atë thojnë ata, kështu me bo muzik. Më në vazhdoj të jeme njejta, po me një marketing ma nivel ma të lartë. Nisa kam dikune pa menajmente shqiptarë, për i me ori për konkretin? Na prap jemi i vazhdojmë njejtë që nga konë gjithë, punojmë bashkë, nuk kanë ndryshu kur gjë, vetëm marketing kemi ma kështu me nivel ma të lartë pak. Ok, kemi ofur dealer për Amerikë, e për me alëmajt Amerikën e tine, që ka të tek të latino-amerikatë, në Gjuha, vibe, muzika, është e kajshme mu po, mu një, është shumë e ljumëtër, alegria, janë shumë edhe valdzimi, edhe është artë në vete kjo kultura latine, po jo veç latine edhe kulturat e tjera më pëlqenë, kom qef mi ditë sa ma shumë, mi menajt me njerës që kanë kultura ndryshme sa ma shumë, se edhe të nimon më konë ma me ndjeha për kështu në përgjithsi një jetë, për veç që m'inspirojnë artistikisht, edhe kështu si person, bu është ma me ndjeha për. Një përre ka me një pjetë fundet, lidhët e përre të muzikuar, ti përron të arkohë, e ti që garantë ki shumë tempo dhe gati, që të shtarë të hajpjoni për mas qëllëse që të gjithë, që ka me posë për tajtë? Unë kam qef kështu me ndryshu, edhe nuk e bëj kështu me qëllim, përveç që është e qëllimshme që kam qef me ndryshu, po nuk e bëj kështu vjen automatikisht inspirimi, edhe gjdoherë kam inspirim ma ndryshe nështë edhe pi venev që i vizitoj, pi njerëzve që rrijen shumë ndryshëm, që thashtë edhe maherët kultura ndryshme, edhe gjdoherë e kom një farë inspirimi ma ndryshe edhe përveç që prapë këthejem njëtë si Kolumbiana, si Shqipe ka njëherë aty këto, kom qef edhe afro, edhe hip-hop, edhe ma rap, ma underground nështë, Varët për inspirimit krejt. Kështu, unë kom shumë demo, muj dy albuma me qitë qita është me publiku, po përpresim gjithë shka është e kalkulume, bashkë me produksionin e menojmë se anët para se mi bo, edhe do vazhdojmë kështu, shpresoj që kam ju pëlqy publikot, gjithë shka që kena me pru tre ose të njejt, prapë kena me vazhdu me bo muzik për mu, që më pëlqenë, për shmirtin teme dhe për publikon. Ok, tajna, falim të njëre.
e intervjisa mas ka shumë kohë, dhe se kiti me të tërgë brunesën tjetër. Jo, bolë ekskluzivitet që e ko nga Rejka me dollë. Edhe shpresoj që kam ju bëllqy krejtve, falim dirit juve për ftesën, ishte knaci, edhe shihemi tjera. Falim dirit, shumë. Falim dirit.